Ora shtot në mëngjes, edhe me kafira me kejt, sasht po hypëm në kerë, edhe po vazhdojna për në aeroport, pra në aeroport të Kosovës. Okej, bro, unë bashkë me krejt familjen kemi me unis prej Prishtinës në Stuttgart të Gjermanisë. Mi kam pak vonë për fluturim nga Kosova, kështu që unë bashkë me Gjyqin jemi dashur me u ngut për me ndonë aeroport. Hajde po, hajde se si na tu pritet. M'fal. Hajde. Edhe një ma poshtë. Që, e mërëtëm, a e mërëtëm? A, nishe e mërëtëm. Sa shek syri, bëne? Po. A, kësa? A, ishtë. A, da, në kukër. Na më rritëm, po qysh më rritëm nuk e di, me mindzi, tu nga me gjyshin, o gjën popin, më rritëm. Halo, kemi e mërës. Au, ue. Gjëratuaj mund të me dhëse dhe vopet dartë, dhe në hapsiren posht ucës për ajush, fajnë derit. Ju lutëm që një poshta e keni bo subscribe, sepse plët her YouTube ja u hek vetë subscribe. Edhe nëse shiri një buton të kuq e të madhë që shkru në subscribe, edhe prekne pra ato se o më bërë një shumë. Edhe pra, bërë një subscribe që me po so ma shumë video si kjo. Falim ndirit shumë. Bo, bëpëm në aeroplanin e shqiptarve. Qësh më do këtë dhe qëtash? Ashtë njëre më bezi shumë. Bezi? Bezi? Se aeroplanin kanë edhe internet, edhe ta qyro më fokë. Tu spas ka përdem se nuk po që ditë në mësi skatë. Oshtë edhe një menu për sene që se dojna me porosit, pra që ke qdo, ajde ta këqyrim qka këtë. Lehaj pas. Qish? Lehaj thash. Sko du me fejtë zoni me i qutë gjithë. Ajde du në ludo. Qka? Ajde ludo që ishme një. Ajde ta mu i gjyshin në ludo. Pro, qërë e ludo? Vëllun, mojët qëti vishtë anë reqë i kam i dhe? Qëtë edhe tre, tre shtëre. Edhe ti atë? U. Ajde edhe bobi. A bobi edhe ti me lu? Ikë be. Po, shua. A, ma, bash, ma imam po bo, shua. Ka jebe të bo? Jëmë tja të regu njerëzve qëfar të avolin e ko. Shova kam i. Apo të pëlqen të avolina? Shumë. Angojna muzikë bashkë. Shëllë shumë të dhe flej, le flej. Po nuk mërë gjumë se vë. Le mërë flej. Le mërë flej. Më rritëm në Frankfurt. A ju në Frankfurt në Stuttgart? Da, do ja. Më rritëm në Stuttgart. U krym. Qysh, atë pëlqen aeroplani? Fort i bukur, veç. Fort i mirë. O, që di s'ka pas turbulenca. Kjo agja tu të shumë. Po, të stu nuk ka konë edhe pa turbulenca. Ka pas pak, ha? Ka pas kogja shumë. Po, të pak pas pas, ha? Ka pas kogja shumë. Por mu ka pas bëllë. Thanks që këni këqyrë të rikëtu. Bani një like edhe prit një tash vlogat në Gjermani. Tung, tunga, i dua shumë. Shimi!